këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione, intervista për një jetë më të shëndetshme. Plasaritja e buzëve mund të zbulojë shumë për gjendjen shëndetësore, e mbi të gjitha nëse kujdeseni për to, por problemet nuk eliminohen. Më së shpeshti buzët plasariten për shkak të errorave, por edhe ajrit të ftohtë. Çfarë tregon plasaritja e buzëve për shëndetin tuaj? Së pari, mungesa e vitaminave të nevojshme. Mungesa e vitaminave B2 dhe B3 vërehet në buzë, gjuhë, madje edhe në mishin e dhëmbëve. Nëse buzët janë shpesh të thata dhe ju pëlcasin, gjithsesi mendoni për marrjen e këtyre vitaminave. Së dyti, pirja e pamjaftueshme e ujit. Një ndër simptomat e para të mungesës së ujit në trup është thatësia dhe plasaritja e buzëve. Studimet e drejtanishme kanë treguar se mungesa e ujit shton rrezikun e shfaqjes së sëmundjes së mishit të dhëmbëve dhe grumbullimit të smaltit dhe kariesit. Së treti, inflamacion kronik. Nëse ekziston inflamacioni kronik apo ai qet në trup, do të shfaqen ndryshime, të cilat lidhen në këndet e buzëve apo edhe do të keni plasaritje të tyre. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.